e SPAK për dosjen e Akshi, a kemi të bëjmë me një rast klasik korrupsioni apo me një skem të mirë organizuar kriminale? Do kuptojmë që ne jemi ende akoma në fazën e hetimit, pra kjo çështje ende në hetim, nuk është komunikuar akuza për sa i përket personave të cilët janë implikuar në këtë çështje, por fakti gjykata ka marrë një vendim për mas sigurimi personal për disa nga të dyshuarit të cilët kanë kryer element apo kanë vepruar si grup i strukturuar kriminal për disa vepra penale për të cilat ta akuzohen, patjetër që ekziston dyshimi i arsyeshëm pse ta personat të implikuar në këtë çështje kanë konsumuar këto vepra penale. Por duhet të kemi parasysh edhe institutin shumë të rëndësishëm të prezumimit të pafajësisë, si do të thotë ta kryetar apo ta zyrtar, shtetas të tjerë që dyshohen për kryerjen e shumë veprave penale kanë prezumimin e pafajësisë derisa të jepet një vendim dyshor i punës së prerë. Megjithatë, jemi ende në kuadrin e dyshimit, kjo nuk do të thotë që do dali çështja që ata të jenë pafajshëm, por ne jemi pak të kujdesshëm për sa i përket le të themi këtyre instituteve të cilat janë shumë të rëndësishme në fushën ligjore dhe kryesisht në të drejtën penale për sa i përket institutit të prezumimit të pafajësisë. Fakti që gjykata e ka konsideruar të arsyeshme, sepse ka kaluar disa faza gjykimi, që nga marrja e këtyre masave të cilat janë marrë në mungesë të personave të cilët janë në hetim, në momentin e ankimimit të tyre, pra janë evaluar gjitha këto shkallët e gjyqësori për sa i përket masës së sigurimit personal, dhe fakti që gjykata ka shkuar në marrjen e sekuestrës për shumë veprar të cilët janë të përfshirë në këtë skem korruptive apo organizatë kriminale, ka vendosur në sekuestër gjitha pronat e nevojshme të pagueshme apo llogaritë bankare. Çka do të thotë që dyshimi është shumë i fortë dhe ka prova të mjaftueshme deri në marrjen për faktin që janë marrë këto masa sigurimi personal, por edhe pasuror. A është sekuestrimi i pasurive të Mililinda, Karçanaj dhe personave të lidhur me të njëjtë thellim në hetimin e SPAK-ut? Pikërisht fakti që janë marrë masa lidhur me pasurinë, ekziston rreziku që të bëhet tjetërsimi i këtyre punave të luajshme apo të paluajshme dhe ndaj merret masa e sigurimit dhe vendosja në sekuestër e tyre, deri në momentin që do të bëjë gjykimi. Mund të ndodhi që do të shpallen të pafajshme dhe pastaj nuk këto prona do të lirohen nga sekuestri. Mund ndodhi që të dënohen, pra që provohet që këto të ardhurat të krijuara kanë ardhur nga veprimtari korruptive apo nga veprimtari kriminale, për të cilat më pas shteti i konfiskon dhe i kalon për llogari të shtetit. Pra janë prona të luajshme, të paluajshme, vlera monetare të cilat i kalon shtetit në momentin që gjykata do të japë pajësi me vendim të formës së prerë. Por gjithashtu duhet të theksojmë faktin që për sa i përket pasurive, pra hetimit pasuror lidhur me zyrtarëve të nivelit të lartë, kryesisht ata të cilët dyshohen për korrupsion, kjo është një veprimtari shumë iniciuar nga ana e SPAK-ut, por mendoj që SPAK-u duhet ta kishte vendosur më para sekuestrin. Pra jo të kaloj kaq kohë, kemi gati do të thoni bie nga korriku ose gushti, mos gaboj kur kjo plasë ky skandal lidhur me skemën korruptive të dyshuar te ky institucion kaq i rëndësishëm, dhe të kaloj pas kaq kohë është një vendimarrje apo një veprim ligjor i cili është i vonuar. Pra puna e parë që duhet të bëjë prokuroria është të kërkojë vendosjen në sekuestër të pronave kanë persona të dyshuar kryesisht për korrupsion.
Sepse në momentin që këta të dyshuar marrin vesh se janë persona në hetim, thirrën nga organi akuzës, atyre i lejohet një kohë e mjaftueshme që të tjetërsojnë pronat e tyre. Duhet parë dhe kjo vendimarrje, pra çfarë pronash kanë pasur të afërmit apo këta persona që dyshohen për këto veprimtari kriminale. Mos kanë pasur prona të tjera dhe i kanë tjetërsuar, apo këto janë ato prona të cilat kanë poseduar apo i kanë disponuar për gjatë ditë për ne që jemi qytetarë të thjeshtë. Por ndoshta kjo mund të jetë 10% e parave apo të ardhurave që kanë pasur ky grup i cili ka qenë i mirë organizuar. Pra, gjithmonë ngelet për të verifikuar nga organi i akuzës. Sa e rëndë është juridikisht akuza për grup të strukturuar kriminal dhe sa vite burg rrezikojnë personat e përfshirë? Atëre, me këto vepra të cilat unë kam parë në përmjet e mediave, në minimum 15 vite burg. Sepse qendra apo provimi i në një grup të strukturuar kriminal, atëre ky dënim shtohet me 1/3 për çdo vepër penale. Por duhet të kuptojmë që ekziston instituti i bashkimit, përfitjes së dënimeve dhe kështu që në rezultat nuk të shkojë 15 vite burg, por duhet të marrë konsiderat edhe në çfarë gjykimi do të futen ata persona të cilët janë në fazën e hetim, por që pretendohet që nesër të jenë persona të cilët janë shkomunikuar akuzat dhe për të cilat ka shkuar çështja në gjykim dhe kemi uljen me 1/3. Kështu që në gjykimin tim unë mendoj që do të ketë, le të themi, në finale minimalja, varet nga roli që ka gjithsesi, sepse nuk mundet që të dënohen secili antar i kësaj organizate kriminale me të njëjtën dënim. Dikush ka një rol të caktuar, ndihmës, dikush ka një rol organizator, pra natyrisht organizatori sipas rëndësisë që kanë pasur në këtë grup të strukturuar kriminal, ta marrin edhe dënimet përkatëse. Gjithashtu dua të sjell në vëmendje të opinionit publik që qëndrimi në shtëpi, pra arresti në shtëpi gjatë fazës së hetimit nga ana e organit të akuzës është 1 ditë burg baraz me 1 ditë qëndrim në shtëpi. Çka do të thotë që shumë prej tyre të cilët janë në arrest shtëpie, mundet që një pjesë të dënimit të tyre ta kryejnë gjatë qëndrimit në shtëpi, gjë që i mundson edhe lehtësinë e shumë, le të themi, kryerjes e shumë muajve apo ditëve gjatë qëndrimit në shtëpi. Dhe kjo është favorizuese për secilin nga antarët e këtij grupi të strukturuar kriminal. Pretendimet për rishfet në forma të pazakonta, a kanë peshë reale në gjykat apo mbeten të vështira për të provuar? Të lutem, mund ta përsërisni edhe një herë se nuk po ju dëgjoj mirë. Pretendimet për rishfet në forma të pazakonta, a kanë peshë reale në gjykat apo mbeten të vështira për të provuar? Lidhur me pagesat, ku keni fjalën për korrupsionin pasiv që kryen zyrtarët e nivelit final, patjetër që kjo e vërtetëson, ka do të thotë lidhur me kush e ka dhënë të rishfet dhe mënyrën se si e ka përfituar, atëherë që duhet kapur në flagrant, pra kjo është gjithë thelbi apo thëmra e akimit në një vepër të tillë penale, që do të thotë vetëm kapja në flagrancë nuk konsiderohet një korrupsion pasiv i zyrtarit të nivelit të lartë apo të ulët varet nga personi i cili dyshohet se ka kryer këtë vepër penale, por mund të kemi edhe forma të tjera, që do të thotë përfitimi i personave familjare, të afërmëve, të cilët në mënyrë të fortë mundet të kenë përfituar puna të paluajtshme apo puna të luajtshme, pra edhe në natyrë, edhe në forma të tjera, pra
kjo ngelet për të provuar nga ana e organit të akuzës. Pra, natyrisht që është goxha e vështirë për të provuar. Gjëja më e mirë që mund të bëjë ky institucion kaq i rëndësishëm është që të jetojë gjatë fazës së ushtrimit të detyrës dhe gjatë fazës së hetimit, pra jo në momente që këto çështje vijnë pas skandalit, pra skandaleve të mëdha, siç mund të jetë ajo e rëmbimit të një personi shumë të rëndësishëm dhe konkurrent të njërit prej operatorëve ekonomik, por edhe nga partnerët ndërkombëtar siç mund të jenë ata gjermanë. Pra, duhet vërtet që ky institucion të kryejë veto hetimet dhe punoj shumë për sa i përket këtyre veprave shumë të rënda penale, por vepra të cilat ne kemi në fokus edhe në kuadrin e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Duke qenë se përmendëm lidhje mes tenderave dhe kompanive private, sa e lehtë është të provohet manipulimi i procedurave publike në Shqipëri? Tani lidhur me tenderat është një problem shumë i madh që unë e konstatoj edhe si avokat. Çfarë do të thotë ka probleme ligji i prokurimit publik për mënyrën se si organizohet një tenderim, e para dhe së dyti për kushtet diskriminuese që kanë operatorët ekonomikë të cilët nuk janë dakord me një vendimarrje të këtyre komisioneve, pra e kam fjalën për komisionin e prokurimit publik, që do të thotë nëse do të shkosh, pra futesh në një garë tenderim dhe nuk je dakord me vendimarrjen që merr njësia e prokurimit publik, atëherë brenda afatit të përcaktuar në ligj, operatori ekonomik është i detyruar që të shkojë të ndihmojë këtë vendmarrje te Komisioni i Prokurimit Publik. Por që të shkojë te Komisioni i Prokurimit Publik duhet që të paguajë 10% garanci të vlerës totale të tenderimit. Çka e bën së pari hezituese shumë kompani të cilat edhe pse mund të jenë të bindura lidhur me vendimarrjen e këtyre komisioneve të vogla, siç do thotë atyre që organizojnë këto tenderime, dhe është një kosto që e humbet. Pra në momentin që një operator shkon te Komisioni i Prokurimit Publik, ai argëzon ankesën e tij, kjo është një pagesë që nuk rikthehet, pra vlera 10%, por i kalon në llogari buxhetit shtetit. Dhe do duhet pasaj që të shkosh në gjykat për të ndjekur një rrugë gjyqësore e cila është stilise për këto operator ekonomik. Dhe nga ana tjetër, jo shumë operatorë ekonomik shkojnë dhe ndjekin këtë procedurë. Pra kemi një stepje, besoj që duhet të ketë një hetim apo një institucion të posaçëm, sepse mundë ndodhi që shumë operatorë ekonomik cilët futen në tenderime, ato mund të kenë kompani të tjera për cilat futen në tenderime. Pra, ose kemi 10 kompani të cilat janë ato kompani më të preferuara, si ka mundësi që këto 10 kompani marrin të gjitha këto punët publike, ose kemi kompani që nuk kanë një historik, siç ishte rasti i Akshit. Besoj që duhet kemi një agjenci të specializuar që të merret me monitorimin, me hetimin e këtyre kompanive, me stafin që ato kanë, me përvojën që kanë, se na dalin që kompani fantazm, të cilat mund të jenë marrë me veprimtari të tjera pa pasur një lloj përvoje, vinë edhe marrin tendera kaq të fuqishëm dhe të specializuar siç është kjo, kam këtu në konsiderat ato tenderimet e Akshit. Në rastin e kontrolleve ndaj bizneseve të lidhura me familjarët e Elisas Piropali, a mund të konsiderohet kjo si presion politik apo është pjesë e hetimeve normale? Tani nuk jam shumë informuar lidhur me këtë pjesë, por nëse kjo është e vërtetë dhe kjo ka ardhur si shkak i le të themi konflikteve që mundet të ketë patur zonja Spiropali lidhur me vendimarrjen e saj, pra kemi këtu rastin e mosvotimit, pra apo nuk shkojnë në votim për të votuar zonjën Balluko, atëherë këtu kemi të bëjmë me një presion të hapur politik ndaj një deputeteje, ndaj një kryetare të kuvendit, por ajo ka mbajtur edhe pozicionin e ministres së jashtme. Pra,
ka një aktivitet të gjerë politik dhe atëherë i bie që ne të jemi një vend vërtet me probleme shumë të mëdha në ndarjen dhe ndarjen e pushteteve dhe balancimin e tyre. Nga njëra anë, nga ana e qeverisë propagandohet për pavarësi të prokurorisë dhe gjyqësorit dhe nga ana tjetër përdoren këto instrumenta, të cilat janë institucione shtetërore në dëm të kundërshtarëve politik. Kështu që është e dënueshme nëse është nisur një iniciativ nga vetëm për shkak se zonja Spiropali ka mbajtur një qëndrim ndryshe në rastin e imunitetit, pra ka dalë nga bloku i deputetëve, të cilët kanë qenë kundër pro raportit të tyre pra të grupit parlamentar, po kundër kërkesës së prokurorisë posaçme për heqje e imunitetit. Kjo është një skandal shumë i madh. Pra duhet konsideruar si i tillë, sepse nuk kemi asgjë të pavarur, por duke parë edhe peshën, se zonja Spiropali ka një peshë goxha të madhe lidhur me investimin e saj politik si një aktiviste qytetare fillimisht, por më vonë edhe një angazhim të madh që ka pasur në Partinë Socialiste, pra lidhjen e saj me bazën dhe le të themi formimin e ajo ka një grup mbështetësis, të cilët patjetër që besoj që nuk do të tërhiqet nga aktiviteti i saj politik, besoj që mundet të jetë një fraksion i mundshëm brenda grupit parlamentar të Partisë Socialiste, ku duhet marrim në konsiderat edhe disa deputetë të cilët i ka grupi Veliaj dhe zonja Spiropali. Ata janë herë, domethënë janë grupi i cili kanë ardhur nga mjafti dhe më pas nga gërnat e nënta. Kështu që do të jetë një problem shumë i madh për grupin parlamentar të PS-s, por ndoshta rrezikon edhe formimi një partie politike, gjë që do të sjellë rrjedhjen e votave nga ana e Partisë Socialiste, sepse kemi parë vetëm nga kampi opozitar që ka parti të cilat krijohen si rezultati kontraditave dhe mosmarrveshjeve, por çarja e zonjës Spiropali do të jetë çarja e parë pas 2 legislaturave, sepse kemi pasur të parën në vitin 2017 me Partinë Libra të zotit Bem Grushi, por që më pas kjo iniciativë u la në sirtar, që do të thotë nuk u pezullua aktiviteti politik. Besoj që energjitë që ka për shkak të moshës zonja Spiropali, por edhe të grupit të saj, pra grupi Veliaj, besoj duhet të jetë rrezik për zgjedhjet lokale të 2027 dhe më pas për ato parlamentare. Pra mund të kemi përsëritjen e historisë vitit 2004 në formimin e lëvizjes socialiste për integrim, dhe kjo çarje do të rrezikojë edhe pushtetin në zgjedhjet lokale të Partisë Socialiste, por edhe në zgjedhjet parlamentare, të cilat janë në vitin 2029. Por kështu që duhet parë si një hap në një anë pozitiv, sepse do të japë një frymarrje apo një oponencë mazhorancës, nga që ne jemi mësuar gjithmonë që të gjitha ato kanë qenë pro lideri, pro vendimarrjeve të kryetarit Partisë Socialiste, ndërkohë që gjithmonë është e shëndetshme nëse ka brenda një zë kritik. Deklaratat e Spiropalit për frikë dhe presion brenda mazhorancës, a kanë ndonjë peshë ligjore apo mbeten thjesht qëndrime politike pa efekt juridik? Tani deklaratat ajo patjetër që nëse ka bërë to deklarata që ka presion, patjetër që nuk është se ka ndonjë peshë juridike, që do të thotë prokuroria nuk është se do pezulloj nëse ka gjithmonë hetime lidhur me kompanitë e bashkëshortit të saj, pra nuk ka ndonjë ndikim lidhur me hapjen e tyre, por natyrisht që mund, nëse këto janë të vërteta, që do të thotë
nëse ka segmente caktuara prokurorisë të cilat i bëjnë këto injicime me bekimin apo me injicimin e kryetarit të Partisë Socialiste apo me të kryeministit zotit Rama, atëre këto varet se si reagon. Pra, përse zoti Rama vijon me të njëjtin rrugë, pra ta marrin të mirëqen këtë, por unë nuk dua ta besoj që zoti Rama ende ka, domethënë, me reformën e drejtësisë kam pushtet tek prokuroria për të bërë hetime të tjera me radhë. Besoj që këto nuk do të ndikojnë, por unë e shikoj me pozitivitet vetëm aksionin e saj politik. Pra, sidoqoftë, edhe nëse ajo është e nxitur nga këto, le të themi, veprime, duhet marr ana pozitive, që do të thotë shumë mirë që kemi një zë ndryshe, edhe pse ky zë është frymëzuar për shkak të goditjes që ajo mund të ketë marrë, të presupozuara nga ajo, dhe do të ketë një lloj, le të themi, oponence brenda majorancës, dhe gjithmonë duhet parë me pozitivitet, sepse oponenca gjithmonë do të sjellë presion pozitiv në mënyrë që qeverisja të jetë më e mirë. Pra ai sa do të jetë në detyrë, qoftë në rolin e kryetarit të bashkitë të cilat janë, por edhe kur vi puna tek zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2029. Sa ndikojnë zhvillimet në institucione si Burgu i Durrësit në perceptimin për shtetin ligjor dhe a lidhen këto indirekt me klimën e përgjithshme që përshkruan kjo dosje? Për këtë dosje keni fjalën? Me emërimet dhe arrestimet e fundit. Me këto të Akshit? Po. Tani nuk e di se në Burgun e Durrësit se ata të vendimarrja që është dhënë nga gjykata, shumica prej tyre kanë ikur, janë arati. Dhe nuk e di të jetë arrestuar ndonjë. Pjesa tjetër drejtoresha dhe disa drejtoresha të tjera janë në arrest shtëpie. Pra një tjetër doli një drejtoresh nga që ishte shtatzan ka marrë detyrim për të paraqitur tek policia gjyqësore dhe për këtë dosje nuk e kam informacionin se ka ndonjë njeri në burg, por përgjithsisht Burgu Durrësi për shkak edhe të këtyre ngjarjeve të fundit, pra kemi zotin Velia nga një anë që është diskriminuar, që do të thotë polisi i ri edhe aty kur e vizitojnë dhe kur i bëjnë, le të themi, vizitën apo ndërhyrjen kirurgjikale për një rast të pretenduar në vjesht. Dhe nga ana tjetër kemi killera, të cilët janë serial, vrasës me pagesë, të cilët lejojnë që të jenë pa pranga dhe shkojnë për vizitë në spital pa pranga dhe policët të tjerë duke i konsideruar me ato pamje që ne kemi parë, i konsiderojnë si shok dhe si miq. Kështu që këtë mendoj që duhet parë ky dy standardi. Ministria e Drejtësisë është kompetente lidhur me administrimin e burgjeve. Ajo që dua të them unë si avokat dhe çka konstatoj përgjithsisht është që ne kemi një staf të keq paguar. Pra kemi polica burgje të cilët nuk paguhen, kemi staf tjetër ndihmës që nuk paguhen, ne që të kërkojmë llogari këtyre zyrtarëve. Dhe e kam fjalën për ata të cilët nuk kanë, pra janë të keq paguar, sepse kemi institucione të veçanta që kanë paga të mira. Së pari duhet të kenë një lloj pagese me dinjitet, së dyti duhet të kenë një status të veçantë, dhe së treti shteti gjithmonë duhet, kur t'i rrezikohet jeta, kur t'i rrezikohet problemi që ata mund të kenë gjatë ushtrimit të detyrës, duhet që t'i dalin në mbrojtje. Pra jo të shkojë një policë të bëjë një kallëzim penal ndaj një personi të burgosur i cili mund të ketë kërcënuar familjen tjetër me radhë dhe institucioni mos të reagojnë, mos marrin mbrojtje familjen, mos të ketë trajtime të veçanta të këtyre punonjësve. Pra ne duhet t'i japim njëherë dinjitetin, statusin këtyre zyrtarëve dhe pastaj t'i kërkojmë llogari, sepse edhe ata janë të kërcënuar, pra e kanë fjalën për punonjësit e burgjeve, kur kanë përballë kriminal apo politikanë të cilët janë të në zyrtarë të nivelit të lartë me shumë fuqi ekonomike, politike, por edhe të lidhur me grupe kriminale të caktuara.